Partia Republikane kërkon që opozita të kthehet në parlament. Në një intervistë ekskluzive për televizionin 6+1 Vlora, kryetari i Partisë Republikane Shqiptare Fatmir Mediu ka publikuar nismën dhe angazhimin e republikanëve për kthimin e opozitës në parlament. Në një intervistë ekskluzive për televizionin 6+1 Vlora, kryetari i Partisë Republikane të Shqipërisë Fatmir Mediu ka publikuar nismën dhe angazhimin e republikanëve për kthimin e opozitës në parlament. Zëri i qytetarëve shqiptar duhet që të jetë në parlament. Zëri par i protestës është kuvendi i Shqipërisë dhe duhet kërkoj me forcë që parlamenti shqiptar të funksionoj si një vend antar në NATO dhe kandidat për në bashkimin Europian, tha kryetari Partisë Republikane Fatmir Mediu. Ajo që unë mendoj që është një nga mesajët më të rëndësishme pas asaj proteste masive në Tiranë, është që zëri qytetarëve shqiptar duhet patjetër që të jetë i bashkëshoqëruar me zërin e deputetëve të zgjedhur nga qytetarët shqiptar në kuvendin e Shqipërisë. Çështjet e cilat janë preokupante për qytetarët shqiptar do të jenë angazhimi ynë i përditshëm në komisione dhe në seancën plenare të Kuvendit të Shqipërisë. Unë nuk mendoj që do të kemi një reflektim të madh nga ana e zotit Meta apo nga ana e zotit Rama për sa i përket raporteve me opozitën, por mendoj që ne duhet të tregojmë një herë dhe qartësisht qytetarët shqiptar që ne nuk jemi thjesht për t'i thirrur ata në protestë, por jemi për të qenë zëri i parë i protestës. Fronti i parë i protestës, zëri i parë i protestës, fronti i parë i protestës, padyshim që është kuvendi i Shqipërisë. Dhe ne duhet kërkojmë me forcë me qytetarët shqiptar, edhe në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, që parlamenti shqiptar të funksionojë si një parlament i vendi antar të NATO-s, për cilën kanë punuar gjithë shqiptarë dhe opozita e sotme ka kontributin për ndërsimin e Shqipërisë në NATO, si vend kandidat në Bashkimin Evropian, i cili ka rregullat dhe mënyrën e funksionimit të tij dhe mënyrë të veçantë rregullat e funksionimit në parlament. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj që ne duhet jemi padyshim në të dyja marrëdhëniet, qoftë politike me parlamentin, qoftë edhe me qytetarët shqiptar, por edhe me faktorin ndërkombëtar për të bërë të mundur që demokracia shqiptare të jetë demokraci e qëndrueshme. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu në prononcimin e dhënë për televizionin 6+1 Vlora tha se Partia Republikane ndan të njëjtin qendrim me Partinë Demokratike për sa i përket vendimeve të rëndësishme që kanë të bëjnë me jetën parlamentare. Do të kemi qendrim të përbashkët për largimin nga parlamenti, për shkeljen e kushtetutës dhe shkeljeve të ligjit, tha Mediu. Duhet t'ju kthej ju në një vendimarrje që kemi pasur përbashkët. Ne kemi thënë që do të qëndrojmë në të njëjtin pozicion me Partinë Demokratike për sa i përket vendimeve të rëndësishme që kanë të bëjnë me jetën parlamentare, por dhe me jetën politike, sepse mendojmë duke qenë bashkë, jemi shumë herë më të dëgjushëm edhe më të pranueshëm nga opinioni, do të thosha, i qytetarëve shqiptar, dhe kemi thënë edhe në atë kohë kur është bërë diskutimi që pavarësisht se ne jemi për pjesëmarrjen në parlament, ne do të kemi qëndrim përbashkët për atë largim nga parlamenti për arsye shumë të qëndrueshme, të shkeljes kushtetutës, të shkeljes ligjeve, të pamundësisë për të bërë jetën aktive parlamentare mbas ligjeve të kushtetutës, por edhe të dhunës vazhdueshme nga verbale deri ka ajo fizike, e cila tashmë është evidente dhe pse është pasqyruar dhe në raportet e Komisionit Evropian dhe në raportet e Partive Popullore Europiane për një, do të thosha, jo thjesht vërejtje, por një angazhim konkret për ta parë nga afër se si ne duhet kthehemi në binar të zhvillimit normal parlamentar, demokratik dhe institucional në Shqipëri. Partia Republikane kërkon kthimin në parlament të opozitës, ndërkaq një nismë të tillë ka mbështetur edhe kryetari i Partisë Republikane të Vlorës, Pëllum Petriti, i cili ka dhënë një mesazh të qartë në hapin e selisë së re të Partisë Republikane të Vlorës, pikërisht nga qyteti i Flamurit. Sipas kreut të Republikanëve, Fatmir Mediu, ka ardhur koha që opozita ta bëjë luftën në parlament, pasi për këtë është votuar nga qytetarët.